Në futbol, ka vend për shumë qka. Festa. Dëshnime. Rikthime. Tituj. Rivalitet. Emocione. Buzqeshje. Lot. Ka vend për çdo qka, por jo për racizëm. Racizmi s'ka vend në futbol. Mirë se vini në Kosovë, në një vend mjaft të sigurt dhe mikpritës. Racizmi s'duhet të pranohet kurrë. Racizmi nuk na shtuan ëndrat tona. Futbolli është lojë të gjithëve. Ta shijojmë këtë sport pa e nxitur të keqen. Është mënyra jonë e jetesës. Askush nuk mund ta prish këtë lojë. Askush. Ne duhet ta luftojmë me çdo kusht racizmin. Ngjyra nuk tregon asgjë. Ne jemi të gjithë njësoj. Welcome to Kosovo. We have visited from Liverpool and we've been made to feel really welcome. The culture is very diverse but inclusive. I've had a very positive experience and everyone's been really friendly. I'd like to encourage everyone to come and visit Kosovo for themselves because we've had an amazing experience. Sporti mbi të gjitha ka respektin. Respektin që i ka bërë bashk popujt dhe njerëzve u a ka rikthyer shpresën. Që shpresën u a ka kthyer në ëndra. Futbolli është krenaria jonë, sepse për qëllim e ka bashkim. Ndihmën nuk u harrojmë, respektin u ofrojmë. Kundërshtarët janë pjesë e lojës, do t'i presim si është më mirë. I'm Vandev Hamo, welcome to Kosovo. This is a country free and fair from racism. This is a country that racism does not exist.